Uh! Mirëdita. Mirëdita. A keni shkallë skele kësi sene për m'u ngjitë te nelt? Po, kemi skele, shkallë, krejt lloje. U kry, nisu ti se erdha. Nisu për ti? Aha, u kry. Qitu e ki krejt llojet e shkallëve, domethonë e ki këto pi ma të voglës e ki qito. Ja, nali herë, nal tash ashtu. Jo, më shfaq. To hon dhomë, vogël, jo, ma të nelta kallzom, shaki ma të nelta. Po, ato ma të mdhojat e ki ma mëj, hajde më mu. Qato kallzomi, ka hon dhomë. Qitu tash e ki pjesën e skeleve kështu e vetë. Mirë, deri në sa metra e nelt, vlla? Deri në 14 metra. 14 metra? Po. Perfekt, pa, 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 pa. Nisu ti, nisu për të shkallët. Nisu se m'u kujtu diçka. Hec për ti? U kry. Qitu i ki shkallët ma të nelta, 12 metra i ki nelta. Ah, qa vlla? A janë qëto firme të qasan kualiteti ma i mirë i mundshmi? Certifikune, ma të sigurt edhe në botë i ki. Qa vlla? Mirë me të vetë, me shka mirë është vlla ti? Une muler jam. Muler? Dy në për shpia qështu, me valak. Mirë, shë e ka ma përzit me karate, vlla. Jo, me karate, më ka met të zvoglimit, kum pas qef si fmi mu është rupët, ashtë për ka kohë mo, gjithë ditën të punu, kur më... Shef, unë e shtop du mi morë, shtu e në kam pëlqejnë. Mirë, a ti marrë ti që se në kjerë? Jo, me i kapi vetë une, hec për ti nisu? U kry. E, o shef, fol, ha të për një mëm. Sho bo, se ka mund në Jo, bre, të harrova krejt këto 12 metra, s'po kom qysh. Karatisti. I ko marrë, se i kapi vetën.